Të nderuar gazetarë, Përfaqësues të mediave, Faleminderit për prezencën kaq të madhe për të përcjellë këtë vizitë. Në konferencë para jush sot do t'ju drejtohen zëvendëskryeministri dhe ministri i Punëve të Jashtme dhe Diasporës i Republikës së Kosovës, zoti Glauk Konjufca dhe ministrja për Evropë dhe Punë të Jashtme e Republikës së Shqipërisë, Elisa Spiropali. Ju njoftoj që për shkak të agjendës kemi hapësirë për t'i marrë vetëm dy pyetje. Ministër, fjala për ju. E nderuara ministre Spiropali, Të nderuar ambasadorë të shteteve tona, ambasador Malaj, ambasador Durmishi, Të nderuar gazetarë, përfaqësues të mediave që po na përcillni, ju faleminderit që keni ardhur në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Kisha nderin dhe kënaqësinë me prit sot në vizitë zyrtare në Republikën e Kosovës ministren për Evropë dhe Punë të Jashtme të Republikës së Shqipërisë, zonjën Elisa Spiropali, miken time Elisa. Takimet me homologët tanë nga Shqipëria nuk janë si takimet tipike bilaterale, sepse ne ndonëse kemi ministri të jashtme, Shqipëria dhe Kosova nuk janë të jashtme për njëra tjetrën. Vendet tona janë shumë më tepër dhe takimet tona janë takime vëllazërore, takime mes shteteve të të njëjtit komb, që më shumë se interesa ndërshtetërore e ndajnë fatin e përbashkët historik dhe politik. Prandaj, sot kur flasim për bashkëpunimin në mes të Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë, nuk flasim vetëm për thjesht marrëdhënie ndërqeveritare. Flasim për përgjegjësinë e dy shteteve që i përkasin të njëjtit komb, për ta përfaqësuar atë me dinjitet, në koordinim të vazhdueshëm dhe me një vizion të qartë evropian. Në këtë frymë diskutuam sot për thellimin e mëtejmë të bashkëpunimit politik dhe ekonomik mes Kosovës dhe Shqipërisë, për koordinim të plotë në politikën e jashtme dhe për forcimin e ndërtimit të kapaciteteve tona të brendshme diplomatike. Shumë punë që kanë ndërlidhur fort republikat tona janë bërë gjatë mandatit të qeverive tona, e shumë të tjera presin që të bëhen gjatë këtij mandati. Kosova është e përkushtuar për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të cilat ne i kemi nënshkruar gjatë viteve me Republikën e Shqipërisë, e ato janë mbi 140 dhe për afrimin e dy shteteve tona e po ashtu edhe të shoqërive tona në çdo fushë të jetës. Gjatë diskutimin me ministren Spiropali, unë e falënderova ministren, si gjithnjë, për mbështetjen e deritashme që Republika e Shqipërisë ja ka ofruar Republikës së Kosovës e edhe shtetndërtimit tonë, por edhe përfaqësimit të interesit tonë në arenën ndërkombëtare, përpjekjet për anëtarësimet tona në organizatat e rëndësishme, dhe jam i bindur se koordinimi ynë do ta fuqizojë përpjekjen e Kosovës për anëtarësim edhe në Këshillin e Evropës, edhe për përafrimin tonë dhe anëtarësimin tonë drejt NATO-s dhe në organizatat tjera të rëndësishme ndërkombëtare. E ardhmja jonë, ashtu si e kaluara jonë, do të jenë të lidhura për gjithmonë, sa më i fortë që të jetë koordinimi ynë, aq më e sigurt do të jetë rruga jonë drejt Bashkimit Evropian. Dhe unë e përgëzoj me këtë rast Republikën e Shqipërisë për këta hapa gjigant që i ka bërë sa i përket integrimeve evropiane. Ne duam ta japim po ashtu të njëjtin shembull si Republika e Shqipërisë. Prandaj gjithnjë bashkëpunojmë drejt përmbushjes së aspiratave të kombit shqiptar. Ju faleminderit, zonja ministre, për këtë vizitë shumë të mirë në Republikën e Kosovës dhe fjala tash është e juaja. I nderuar zëvendëskryeministër, ministër i Punëve të Jashtme dhe Diasporës, i dashur Glauk, ishte një nder i veçantë, një përgjegjësi e thellë që në vizitën Time të parë si ministre për Europën dhe Punët e Jashtme këtu në Prishtinë, ta bëj menjëherë pas formimit të qeverisë së re, të cilës i uroj shumë suksese në konsolidimin e institucioneve demokratike, në forcimin e shtetit të Kosovës dhe në mirëqenien e të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Një vizitë që vjen menjëherë pas vizitës së kryeministrit Rama dhe presidentit Begaj pas formimit të qeverisë së re, një shenjë e sigurt se për ne Kosova nuk është një zgjedhje protokolli, është një zgjedhje historie, është zgjedhje politike, është deklarim i qartë se ku qëndron prioriteti ynë kombëtar. Marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Kosovës nuk është një kapitull i zakonshëm i diplomacisë ju thatë, është vijimësi e një rrugëtimi të përbashkët, të skalitur në sakrificë, në qëndresë dhe në vendosmëri historike për përparim kombëtar. Viti 1999 ishte momenti kur bota pa padrejtësitë, por pa edhe dinjitetin e një populli që kërkonte të jetonte i lirë. Viti 2008 ishte momenti kur Kosova e ktheu aspiratën në shtetësi dhe fitoi vendin e saj në hartën e botës. Viti 2026 duhet të jetë momenti i konsolidimit të plotë të subjektivitetit të saj ndërkombëtar dhe i mbylljes përfundimtare të çdo paqartësie historike për vendin e saj në Europë. Ne nuk po ndërtojmë një marrëdhënie nga e para, sigurisht, ne po forcojmë një bosht kombëtar, një aleancë të natyrshme mes dy shteteve sovrane, mes dy republikave motër, mes dy shteteve që kanë një marrëdhënie vëllazërore me njëri-tjetrin që ndajnë histori, identitet, sakrificë dhe një vizion të përbashkët për të ardhmen. Të dy qeveritë tona prej kohësh kanë zgjedhur një politikëbërje të bazuar te realiteti. Realiteti i një kohe, realiteti i një populli, realiteti i një shteti që ekziston, që funksionon dhe që nuk është objekt debati, por subjekt i të drejtës ndërkombëtare. Kosova është prioritet absolut i politikës të jashtme të Shqipërisë, por e lidhur shumë ngushtësisht me gjitha zhvillimet e brendshme në Shqipëri dhe në Kosovë. Kjo nuk është retorikë solidariteti dhe as formulë diplomatike, është orientim strategjik i qëndrueshëm shtetëror. Forcimi i subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës është interes kombëtar i drejtpërdrejtë i Shqipërisë, përveç se është dëshirë e jonë e zemrës. Çdo njohje e re, çdo anëtarësim i ri, çdo hap drejt konsolidimit ndërkombëtar të Kosovës është investim në sigurinë, në dinjitetin, në stabilitetin e të gjithë hapësirës tonë shqiptare, por edhe të rajonit. Shqipëria do të intensifikojë angazhimin diplomatik për zgjerimin e njohjeve në koordinim të vazhdueshëm së bashku krah për krah, por dhe për përparimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Shembulli i bashkëpunimit tonë për anëtarësimin në Këshillin e Europës është një dëshmi e qartë se si mund të punojmë së bashku dhe me efikasitet. Dhe ai anëtarësim, siç e thamë dhe në takim, duhet jo se po lypet prej nesh, po sepse meritohet nga shteti i Kosovës. Barazia ndërkombëtare e Kosovës nuk është çështje simpatie, është çështje drejtësie, është çështje respekti për realitetin politik të krijuar me sakrificë dhe me punë çdo ditë. Integrimi europian i Kosovës është testi i koherencës së vetë Bashkimit Europian me vlerat që ai përfaqëson. Kosova ka dëshmuar qartësi euroatlantike, përkushtim ndaj reformave dhe stabilitet institucional. Ky përkushtim duhet të përkthehet në vendime konkrete. Sigurisht heqja e masave shtrënguese ishte pa diskutim një domosdoshmëri dhe ne kemi bërë të qartë që masat shtrënguese kundër Kosovës ishin kundërproduktive dhe besoj tani ka ardhur koha që ta themi me plot gojën që Kosova meriton statusin e vendit kandidat pa standarde të dyfisha dhe pa pritje të pafundme. Një Europë që kërkon besim nga rajoni duhet të tregojë besueshmëri në vendimmarrjen e saj. Shqipëria është në rrugën e saj të. Negociatave për anëtarësim të plotë në Bashkimin Europian. Këto 14 muaj 15 muaj kanë qenë shumë intensiv sa i takon negociatave tona për çeljen e të gjithë grup kapitujve. Tani duhet të fillojë mbyllja e kapitujve negociues me Shqipërinë dhe ne besojmë që Kosova duhet marrë statusin e vendit kandidat dhe rajoni ynë apo politika e zgjerimit të Bashkimit Europian duhet përdoret si një armë e fuqishme gjeostrategjike e Bashkimit Europian për mos lejuar që Ballkani Perëndimor të influencohet nga forca malinje apo të ndikohet në procese që nuk i shërbejnë stabilitetit dhe paqes e zhvillimit në rajonin tonë. Sa i përket dialogut me Serbinë, qëndrimi ynë është i qartë dhe i palëkundur, dialogu mbetet rruga për një zgjidhje të qëndrueshme dhe për stabilitet afatgjatë në rajon. Por stabiliteti nuk ndërtohet mbi mohimin e realitetit. Realitet është se Kosova është shtet i pavarur dhe sovran. Njohja reciproke është e vetmja bazë e qëndrueshme për një marrëdhënie të shëndoshë mes dy shteteve dhe në rajonin tonë, të lirë nga tensionet e trashëguara. Serbia duhet të pajtohet me këtë realitet, jo si akt presioni, por si hap i domosdoshëm për normalizim të vërtetë. Kjo marrëveshje duhet t'i hapë përfundimisht Kosovës rrugën për anëtarësim të plotë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në organizata të tjera ndërkombëtare. Në këtë rrugë, Shqipëria do të vazhdojë ta mbështesë fuqishëm Kosovën me këmbgulje, me koordinim të plotë dhe me aleatët tanë e me strategji e qartësi të plotë. Proceset në dhomat e specializuara janë një moment i rëndësishëm. Shqipëria respekton drejtësinë ndërkombëtare dhe pavarësinë e saj. Por drejtësia duhet të jetë e paanshme dhe e shkëputur nga çdo lexim kolektiv. Drejtësia nuk mund të ecë me standarde të dyfishta, nuk mund të prodhojë perceptimin se viktima dhe agresori vendosen në të njëjtin plan ligjor, moral dhe historik. Lufta e Kosovës nuk ishte një luftë për pushtet, ishte një luftë për mbijetesë dhe për liri, pas një periudhe të gjatë represioni dhe terrori sistematik ndaj popullsisë civile. Kjo është arsyeja pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe koalicioni i NATO-s ndërhynë në Kosovë për të shmangur një katastrofë të re humanitare me përmasa përtej tragjikes në zemër të Europës. Prandaj çdo proces që lidhet me atë periudhë duhet të zhvillohet me vetëdije të plotë për kontekstin, për disproporcionin e forcës dhe realitetin e krimeve ndaj popullsisë civile. Sot në Hagë përballen me drejtësinë udhëheqësit e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Rexhep Selimi. Emrat e tyre janë të njohur për çdo qytetar të Kosovës. Ata janë figura që përfaqësojnë një kapitull të caktuar të historisë tonë të rezistencës. Ne nuk ndërhyjmë në proces dhe nuk paragjykojmë asnjë vendim gjyqësor, por kemi detyrimin moral dhe historik të themi qartë se drejtësia duhet të jetë drejtësi e plotë, pa shkelje të standardeve ndërkombëtare ligjore, pa shkelje të drejtave të njeriut dhe jo drejtësi e pjesshme. Ajo nuk mund të shkëputet nga konteksti i një lufte çlirimtare të një populli të tërë. Nuk mund të injorojë faktin se në Kosovë ka pasur agresion shtetëror, spastrim etnik dhe krime masive ndaj popullsisë civile shqiptare. Asnjë proces gjyqësor nuk duhet të krijojë se perceptimin se historia po rishkruhet në mënyrë të pabalancuar. Asnjë proces nuk duhet të lërë hapësirë për idenë se rezistenca e një populli për liri vendoset në të njëjtin plan moral me politikën e represionit që e parapriu atë. Kosova si shtet nuk është në gjyq dhe nuk duhet të jetë në gjyq. Lufta e saj për liri nuk është në gjyq. E vërteta historike nuk është në gjyq. Ne kërkojmë drejtësi. Por kërkojmë drejtësi që sheh të plotë panoramën, që sheh disproporcionin e forcës, që njeh kontekstin, që njeh sakrificën, që nuk shkel procesin e drejtë dhe drejtat e njeriut dhe që nuk lejon relativizimin e viktimës. Ky nuk është presion, kjo është përgjegjësi ndaj historisë. Dhe këtë e kemi thënë me gojën plot të dy, në Republikën e Shqipërisë dhe në Republikën e Kosovës. Integrimi euroatlantik i Kosovës është element kyç i sigurisë rajonale. Prania e NATO-s dhe roli i KFOR-it mbeten faktorë të pazëvendësueshëm stabiliteti. Në një Europë të trazuar nga lufta dhe tensionet gjeopolitike, siguria nuk është e garantuar. Ajo kërkon vigjilencë, koordinim dhe angazhim të vazhdueshëm. Siguria e Kosovës është prioritet mbi prioritete për Shqipërinë dhe siguria e Kosovës është siguria e vetë Shqipërisë. Kjo nuk është figurë retorike, është vlerësim strategjik dhe ne duam ta shohim Kosovën sa më pranë strukturave të NATO-s. Marrëveshja e përbashkët mes Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë është një element i rëndësishëm për jo vetëm për trajnimet e përbashkëta e për sigurinë e përbashkët, por edhe për afrimin e Kosovës me strukturat e NATO-s. Mbajtja e samitit të NATO-s në vitin 2027 në Tiranë duhet të jetë një mundësi e shkëlqyer për afrimin e Kosovës me strukturat euroatlantike. Kosova sot na kujton çdo ditë se stabiliteti nuk merret i mirëqenë. Dje ishte përvjetori i katërt i luftës në Ukrainë. Është një përvjetor që duhet të bëjë të reflektojë këdo dhe që tregon qartë se çfarë ndodh kur vende në zemër të Europës lihen në zonën gri, në pritje, pa qartësi. Kosova nuk duhet të jetë në një zonë gri, i gjithë Ballkani Perëndimor nuk duhet të jetë në një zonë gri. Ndërlidhja ekonomike mes dy vendeve tona është arkitektura e të ardhmes sonë të përbashkët, bashkëpunimi dhe nënshkrimi i marrëveshjeve mbi 140 që janë tani në fazë zbatimi, po dhe të tjera që mund të nënshkruhen, kanë sjellë rezultate. Në planin ekonomik në vitin 2025, vëllimi i përgjithshëm i shkëmbimeve tona tejkaloi 500 milion euro, ambicia është të rritet më tej, pse jo të dyfishohet në fund të vitit. Realiteti i një tregu të përbashkët mbarëshqiptar është gjithmonë dhe më i prekshëm dhe duhet të bëhet gjithmonë e më funksional. Për këtë arsye duhet mbështesim këtë moment pozitiv duke përmirësuar më tej lidhjet tona infrastrukturore dhe energjetike. Siç ishte dje e një rëndësie patriotike dhe strategjike, arteria rrugore që lidh Tiranën me Prishtinën është sot e të njëjtës rëndësi ndërtimi i hekurudhës Durrës-Prishtinë, si dhe të gjitha projektet energjetike, korridoret e transportit dhe portet e përbashkëta që duhet na lidhin edhe më fort, duke e bërë hapësirën tonë ekonomike më të integruar dhe më të qëndrueshme. Do të punojmë për përgatitjen e radhës të takimit ndërqeveritar dhe për riaktivizimin e sekretariatit koordinues si mekanizëm real ndjekjeje dhe përshpejtimi të vendosjes në jetë të projekteve të dyanshme në të gjitha fushat dhe sektorët. Diskutuam po ashtu forcimin e koordinimin mes ministrive tona të jashtme, jo vetëm në nivel politik, por edhe në nivelin e strukturave dhe përfaqësive diplomatike, në përfaqësimin e çështjeve me interes të Kosovës në organizata ndërkombëtare, partnerëve tjerë, koordinimin Shqipëri-Kosovë në nivel sistematik të qëndrueshëm dhe të harmonizuar për të siguruar qartësinë, impaktin dhe rezultatin e duhur, edhe për diasporën tonë, ku kemi disa projekte të mira që do t'i zhvillojmë në vazhdim për koordinimin sa i takon çështjeve të mërgatës. Të drejtat e shqiptarëve në rajon, po dhe në Luginën e Preshevës, kërkojnë ndjekje të vazhdueshme diplomatike dhe koordinim institucional të qëndrueshëm. Kjo është pjesë e përgjegjësisë sonë kombëtare dhe angazhimit tonë në mbrojtjen e të drejtave dhe dinjitetit të bashkombasve tanë. Të dashur qytetar, 1999 mësoi se liria kërkon sakrificë dhe ishim sot në memorialin në Prekaz, po edhe në shtëpinë e Jasharëve, ku kjo dëshmi është më e fortë se kurrë. 2008-a na mësoi se shtetësia kërkon vendosmëri dhe 2026-a po tregon se Kosova është një aktor i barabartë në rajonin tonë, në Europë dhe Shqipëria do t'i qëndrojë krah Kosovës jo si spektatore e historisë, por si pjesë aktive e saj, si dy shtete sovrane që mbështesin njëra tjetrën dhe që ndërtojnë së bashku arkitekturën e së ardhmes së tyre europiane. I dashur Glauk, shumë faleminderit për këtë pritje shumë të ngrohtë. Faleminderit shumë për fjalët. Atëherë kemi nga një pyetje për secilin ministër. I kemi veç dy, so. Qëndresa Tërshani prej Klan Kosovës, po i përmbledhi edhe për shkak të kohës së paralajmërimit. Zonja Spiropali, nëse mund të na tregoni nëse keni planifikuar ndonjë mbledhje të përbashkët mes dy qeverive, pasi që e dimë që nga viti 2022 nuk është mbajtur asnjë e tillë. Po ashtu e përmendët gjykimin që po mbahet në Hagë, sipas vlerësimit tuaj, a e ka mbrojtur më shumë Kosova katërshën e UÇK-së që është në Hagë apo Shqipëria? Tu e pa vizitat që i keni bërë ju së fundmi, po ashtu edhe kryeministri Rama. Po ashtu për zotërinë Konjufca, pasi kjo është konferenca e parë që mbani pikërisht në këtë objekt, kemi disa pyetje, unë po i them edhe mbetet në vlerësimin e juaj nëse doni me u përgjigj. A mund na tregoni nëse keni aspirata për t'u bërë president i shtetit, pasi emri yt është përmend vazhdimisht dhe nëse jo, jo, a e përkrahni Vjosa Osmanin për t'u bërë presidente e vendit? Edhe po ashtu keni qenë së fundmi në Hagë, a mund na tregoni procedurat i keni kry? Zotëri Kurti ka thënë që atyne procedurave nuk i hy asnjëherë. A kishte mujt me na thonë nëse ka qenë procedurë e lehtë edhe a sugjeroni që edhe ai me bo njëjtë ose me marrë ju përsipër me kry krejt këtë punë? Faleminderit. Këtu ke ideja, më duket që katër pyetje me bo të gjithë që janë këtu. Më duket pak i monopolizove, i monopolizove pyetjet. A pe ndan me kolegët apo? Për pyetjen e parë, sigurisht biseduam edhe për takimin e përbashkët mes dy qeverive. Besojmë fort që ka ardhur koha që brenda 2026-ës të kemi një takim të përbashkët të dy qeverive në Shqipëri ose në Kosovë, ku të diskutohen të gjitha marrëveshjet e nënshkruara deri më tani, fushat me interes të përbashkët, në fakt janë të gjithë sektorët dhe të gjitha prioritetet tona mes dy qeverive janë duke u implementuar, por edhe mundësinë e hapësirave për nënshkrimin e marrëveshjeve të reja. Sa i takon pyetjes së dytë, ne nuk jemi në një garë se kush apo cili i ka mbrojtur më shumë të drejtat, por jemi pa diskutim në një test të koordinimit tonë, të harmonizimit të qëndrimit tonë, sa i takon jo vetëm drejtësisë ndërkombëtare në Hagë, por edhe qëndrimit tonë kombëtar mbi luftën e UÇK-së, mbi legjitimitetin e asaj lufte dhe mbi të drejtën e këtij populli për të mbrojtur me forcë të drejtën ndërkombëtare në nivelet më të larta. Këtë e kemi bërë, këtë do ta bëjmë dhe urojmë shumë që gjykatësit në Hagë t'i përgjigjen thirrjes së drejtësisë dhe jo thirrjes së prokurorëve, të cilët ne gjykojmë në këtë fazë, po dhe vijimësisht duke ndjekur procesin e gjykimit në Hagë, nuk i kanë bërë drejtësi me pretencën e tyre. Besojmë te drejtësia deri në fund dhe do ndërmarrim çdo masë të mundshme për ta ngritur zërin kudo, në çdo institucion ndërkombëtar e në çdo forum, ashtu si kryeministri Rama bëri në Bordin e Paqes, në Këshillin e Evropës e kudo tjetër. Dhe për këtë kemi jo vetëm dakordësi, por kemi edhe qëndrime të përbashkëta dhe vijimësisht e kemi thënë e do e themi e do veprojmë gjithmonë së bashku. Mirë, shumë faleminderit për pyetjen. Unë do të ndalem vetëm te presidenti, se edhe kohën e kemi të shkurt, pastaj zonja Spiropali do t'i takojë edhe figurat kryesore në shtetin tonë. Ëm Sa i përket presidentit, ju e dini edhe e keni të qartë si gazetar që kushtetuta jonë qëllimisht e ka bërë një dallim të rëndësishëm mes mënyrës së zgjedhjes presidentit edhe qeverisë. Qeveria zgjedhet me një mazhorancë e cila është e thjeshtë në Kuvendin e Republikës së Kosovës, mjaftojnë 61 deputetë për ta zgjedhur një qeveri, por te presidenti, te institucioni i presidentit dallon kjo. Dhe kjo në kushtetutën tonë prej atyre që e kanë konceptu në fillim edhe që kanë marrë pjesë në përpilimin e saj, me siguri, Ideja bazike ka qenë që një mazhorancë e thjeshtë mos me pas garancinë që vetë me zgjedh presidentin. Mos me mujtë me zgjedh vetë, po me qenë kjo një farë lloj i bashkëpunimit edhe me forca tjera politike për me mujtë me ardhë deri te një numër i nevojshëm për zgjedhjen e presidentit. Kështu që kësaj radhe, unë nuk po foli me emna të partive politike. Se nuk është vendi këtu, po po flas me konceptet e mazhorancës në Kuvend të Republikës së Kosovës. Ajo mazhorancë që është prej 66 numrave në Kuvendin e Republikës së Kosovës, ne jemi bind që nuk ka mundësi përmes një emri që propozohet, një emër i njëanshëm, ta marrim edhe votën e garantume të opozitës, për mi bo 80 vota. Ky është konstatimi i mazhorancës. Nuk po them që është absolut, sepse gjëra absolute në politikë nuk ka. Ka të përafërta. Po me përafërsi, ky është konkludimi i mazhorancës. Ndoshta e kemi gabim, ndoshta e kemi mirë, po ky është konkludimi. Pra konkludimi është që përmes një emri të përveçëm na mos me mbështet për muri opozitën. Me thonë, ky është dhe këtë duhet ta votoni. Pikërisht për këtë arsye, pikërisht për këtë arsye, kryeministri Kurti ka bo thirrje mi taku partitë politike, kryetarët e partive opozitare. Deri tash i ka kry takimet, pra i ka pas pardje edhe dje takimet kryesore me zotin Hamza dhe me zotin Abdixhiku dhe unë mendoj që kjo është, kjo është lajm i mirë për Kosovën, është një pjekuri e re edhe vetë skenës politike dhe institucioneve tona, sepse është një përpjekje e mirë, e sinqert, e sinqert, që së bashku të mund të mas pari të ulemi dhe ta kuptojmë njëri tjetrin çka po synojmë. Ma sakt, sepse keqkuptimet më të mëdha po lindin kur nuk po merremi vesh bash mirë, çka po dojmë. Kështu që kur liderët e partive politike, edhe si opozitë, po edhe si mazhorancë në Kuvendin e Kosovës, ulen, diskutojnë për orë të tëra, për procesin që e kemi përpara, kjo është një lajm i mirë për Kosovën, konsideroj unë, dhe pra... Urdhno? A jeni ju opsion? A jam unë opsion? Jo, unë mendoj që nuk është fol në këtë, nuk është shtru në këtë kontekst. A e përkrahni Vjosa Osmani? Po ta kishte qasjen mazhoranca që do ta propozoj një president të lëvizjes Vetëvendosje, unë mendoj që ajo është pikërisht që ajo që thash në fillim po dojna me shmang, se kjo është me qitë opozitën para aktit të kry. Me thonë, kjo është dhe duhet ta, duhet ta votoni. Ju duhet ta kuptoni që ky nuk është qëllimi kësaj radhe i mazhorancës. Prandaj kemi vepruar në tjetër mënyrë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Këto janë koordinatat në cilat po veprojmë. Shumë faleminderit. Falenderojmë shumë për Faleminderit prezencën. Shihemi në konferenca tjera. O bene. Bene. O bene jam. Që ti e ki Vetë ka bejna aksidentale. S'mune pa të bre, s'mune. Aksidentalisht. A, si ke harxhu pilit, a?